Mirëmëngjes miq të dashur, mirë se keni ardhur e ditën e sotme në faqen e Qendrës Kristiane të Durrësit edhe është shumë mirë që gjithë secili prej jush të jeti mbledhur bashkë me ne, me familjen e tij dhe jemi kaq shumë të lumtur që të kemi gjithë secilin prej jush. Në fakt është mirë kur dëgjon që ka të rinj që po na ndjekin edhe ju jeni më së të mirë se ardhur në faqen tonë. Dhe mund të na ndiqni në faqen tonë të Facebookut, po ashtu të Instagramit dhe në kanalin tonë të YouTubeit ku ne hedhim çdo ditë e përjetësojmë me programe nga më të ndryshmet. Dua t'ju ftoj sot, në fakt, ajo çfarë kam menduar gjatë kësaj jave është që për t'ju inkurajuar edhe ju që mos lejoni që situata të ndryshme të vjedhin gëzimin tuaj që është në Zotin. Edhe pavarësisht situatave që mund të keni kaluar gjatë kësaj jave apo gjëra që të ndryshme që mund të keni dëgjuar, qoftë edhe sot në mëngjes, bani mend që gëzimi ju varet vetëm nga Perëndia. Edhe ndërsa shkojmë përgatisim zemrën tonë për të shkuar në një kohë adhurimi dhe një kohë fjale, dua t'ju ftoj të gjithëve në lutje. Perëndi dashur dhe besnik, faleminderit Zot për këtë ditë të re që na ke dhënë Zot. Faleminderit që ti je i mirë, edhe ti asnjëherë nuk ndryshon. Unë lutem Zot për çdo që është duke na ndjekur sot, qoftë për herë të parë apo ndjekës i rregullt i faqes tonë. Unë lutem Zot që ti të jesh në mesin tonë ditën e sotme. Faleminderit Zot që do të na japësh atë çfarë ne kemi nevojë të dëgjojmë Zot, edhe lutem që të bekosh gjithë secilin për nesh. Në emrin e Jezusit unë lutem dhe falenderoj. Amen. Në fakt duhet ju ftoj të gjithëve të ngriheni në adhurim, ndoshta nëse nuk keni mundësi, s'ka problem, por dua me të vërtetë ju ftoj që ta ndjeni gëzimin e Zotit gjatë kohës së adhurimit dhe të ndjeni të ftoni prezencën e Perëndis. Bekime. Le të këndoj bashkë ti më dhe më shumë se unë prisja Zot. Shumë se u prisja, ti më ke bekuar sot. Një ditë në shtëpinë e Zotit, është më mirë se një mijë ditë në këtë botë. Këndojmë gjithë bashkë ti më dhe Zot. Ti më dhe më shumë se u prisja, ti më ke bekuar sot. Një ditë në shtëpinë e Zotit, është më mirë se një mijë ditë në këtë botë. Ka shumë më ke bekuar, ka shumë sa dua që t'adhuroj. Ti Zot drejtoj jetën time, dua ti Zot të më drejtosh. Ka shumë më ke bekuar, ka shumë sa dua që t'adhuroj. Ti Zot drejtoj jetën time, ti Zot të më drejtosh. Ti më dhe më shumë se unë prisja, ti më ke bekuar sot. Një ditë në shtëpinë e Zotit, është më mirë se një mijë ditë në këtë botë. Ti më dhe më shumë se unë prisja, ti më ke bekuar sot. Një ditë në shtëpinë e Zotit, është më mirë se një mijë ditë në këtë botë. Ka shumë më ke bekuar, ka shumë se dua që t'adhuroj. Ti Zot drejtoj jetën time, dua ti Zot të më drejtosh. Ka shumë më ke bekuar, ka shumë se dua që t'adhuroj. Ti Zot drejtoj jetën time, dua ti Zot të më drejtosh. Dua ti Zot të më drejtosh. Haleluja Zot, ne të këndojmë Zot vetëm ty të dua. Zot, vetëm ty të dua. Zot, vetëm ty të dua. Ty të dua, Zot, vetëm ty të dua, Zot,
drejtosh. Ka shumë më ke bekuar, ka shumë se dua që ta dhuroj. Ti Zot drejto jetën time, dua ti Zot të më drejtosh. Dua ti Zot të më drejtosh. Dua ti Zot të më drejtosh. Haleluja, Zot dua Zot që ti të më drejtosh në çdo hap Zot. Zot im ke dhënë kaq shumë Zot, sa që e vetmja gjë që më bëj Zot është të lavdroj ty, ti jap lavdi jemi tënd Zot. Haleluja Zot Jezus. Do të vish këtu, ndërsa thrasim tek ti. A do të vish këtu, kemi ardhë në këtë vend. Ty të adhurojmë Zoti, mëshirë shumë ploti. Je ti Zot, që admiroj. Ti Zot, lavdrime takon, vetëm ty, qeli të shpar. Je ti Zot, këndojmë bashkë shenjti, shenjti, je ti Zot. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti. Je ti Zot, që admiroj. Je ti Zot, je ti Zot. Je ti Zot, je ti Zot, që admiroj. Je ti Zot, je ti Zot. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri. Shenjti ti Zot. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti Zot. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti. Ndërsa ngrem duart lart, ndërsa thrasim tek ti, ato të vish në këtë vend me mëshirë dhe me hir. Ndërsa ngrem duart lart, ndërsa thrasim tek ti, ato të vish në këtë vend me mëshirë dhe me hir. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Shenjti, shenjtë është emri ti. Shenjti, shenjtë është Zot i fuqishëm. Ti je i shenjtë Zot. Shenjti, shenjtë Ti je i shenjtë, shenjtë Zot. emri ti. Ti je Zot. Ti je shenjtë. Ti je
Shëti shenjtë është emri i tij. Shëti shenjtë është sot i fuqishëm. Shëti shenjtë është emri i tij. Miq, përshëndetje, shpresoj të jeni mirë gjithë dhe në këtë javë të tetë së bashku unë lutem me gjithë zemrën time që secili për nesh dhe secili për anëtarëve të familjarëve tanë të jenë shëndoshe mirë në këtë kohë. Kjo është java jonë e tetë që mblidhemi së bashku online, drejt për drejt nga faqja e kishës, edhe ku ka më mirë që në këtë diel të parë të majit ne mund ta nisim ditën bashkë, mund ta nisim mëngjesin bashkë me këngë, me adhurim, duke u bashkuar me grupin e adhurimit, duke nisur mëngjesin bashkë edhe javën bashkë, me fjalën e Zotit, me inkurajim nga fjala e Perëndis, duke nisur bashkë këtë ditë me lutje, duke kërkuar Zotin, duke ju drejtuar Perëndis bashku dhe duke kaluar kohë miqësie virtualisht me njëri tjetrin. Faleminderit që sot keni zgjedhur të jeni me ne, edhe keni zgjedhur t'ia dedikoni këtë kohë Zotit edhe miqësisë tonë së bashku, miqësi virtuale, por ama ne e dim që jemi të lidhur në të njëjtën frymë së bashku, edhe i besojmë së bashku të njëjtin Zot. Kam qenë kaq shumë i bekuar duke lexuar mesazhe nga ju, duke marrë inkurajime, disa na çojnë foto që janë duke parë me familjen e tyre live shërbesën e së Dielës të kishës Qendra Kristiane Durrësit. Përpara se ndaj mesazhin tim serinë e dytë të predikimeve në duart e poçarit, pra Jezusi është poçari dhe unë jam argjila numër 2, unë dua me gjithë zemër që të bëj 2 gjëra bashkë me ju. Së bashku të mendojmë për 2 gjëra. Së pari, të falenderojmë, Zoti na ka nxitur në Bibël që të jemi falënderues, pra do të falenderojmë punën e mrekullueshme që bën një grup i madh njerëzish duke u lutur dhe një grup tjetër duke na ndihmuar shumë, duke punuar fort nga ana teknike. Edhe një falënderim tjetër pastaj shkon për të gjithë ju miq që po na ndiqni drejt për drejt. Le të mendojmë bashkë për 2 grupe njerëzish që nuk e di ai njëni gjithë, por sepse ju më shikoni mua këtu drejt për drejt, por pas meje fshihen 2 grupe të mëdha njerëzish që grupi i parë lutet, edhe te grupi i parë bën pjesë udhëheqësia e kishës Qendra Kristiane Durrësit edhe një numër i madh bashkëpunëtorësh, çuna dhe goca që mlidhen virtualisht në një grup online edhe luten për ne, edhe kërkojnë Perëndin për bekimin dhe mbrojtjen tonë. Gjithashtu në këtë grup bën pjesë edhe kisha Life Central që besoj shumë prej tyre tani janë duke na ndjek online dhe unë i përshëndes edhe vërtet i duam. Edhe ata luten për ne, kërkojnë Zotin për ne, për mbrojtjen tonë, me qëllim që të dalim më të fortë nga kjo kohë pandemie. Te grupi i dytë i njerëzve që unë dua të falenderoj janë grupi ku ka shumë çuna dhe goca që mlidhen së bashku virtualisht ose fizikisht, por me distancë duke respektuar dhe rregullat nga qeveria. Por në këtë grup fakt jo vetëm që bëjnë pjesë instrumentist edhe adhurues, por në këtë grup është edhe një person që jeton në Itali, i cili e merr në formë elektronike audion e gjithë adhurimit, e punon me profesionalizëm atë audio e cila është sajuar kështu në formë modeste, me pajisje shumë modeste, dhe ai përkushtohet aty duke sjellë me profesionalizëm, me qëllim që ne të mund të dukemi tek ju sa më mirë dhe sa më qartë për veshin tonë, edhe me qëllim që të mund të nderojmë Zotin me gjithë aftësitë që ai na ka dhënë për lavdinë e tij. Dhe ky person që na ndihmon nga ana teknike është Erjon Sheqeri, dhe unë dua ta falenderoj përpara jush, edhe vërtet po bën punë mrekullueshme, Zoti bekoft pafund. Edhe jam mirënjohës Perëndis që jemi bashkë në këtë punë për vërtetin e Zotit. Mirë, hym bashkë tek një përsëritje përpara se të ndajmë mesazhin tonë. Le të përsërisim pak për të nderuar ata që nuk na kanë ndjekur javën e kaluar, por që sot janë për herë të parë. Le të japim një shije të vogël
të asaj që ne kemi ndarë në serin e parë që ishte java kaluar. Javën e kaluar ne kemi folur nga një varg kyç tek Isaia 64, vargu 8. Aty thuhet, profeti pra na ekspozon një nga atributet e Zotit, dy nga atributet e Perëndisë, si atë edhe poçar. Ai thot: "Megjithëse o Zot, ti je ati ynë që na formon. Ne të gjithë jemi vepra e duarve të tua." Ai thot: "O Zot, ti je ati ynë. Ne jemi argjila dhe ti je ai që na formon. Ne të gjithë jemi vepra e duarve të tua." Pra në dritën e këtij vargu ne pam Isaia 43, vargu i parë deri në vargun 5, ku na tregon se gjithë procesin në një farë mënyrë që kalon argjila nga dora e poçarit deri në kohën e pjekjes dhe pas pjekjes. Kemi folur kryesisht javën e kaluar për dorën e fuqishme të poçarit. Pra të Perëndis, kur ai prek jetën time, është ndryshe nga çdo prekje e çdo personi tjetër që fizikisht prek jetën time. Është një prekje supernatyrore, është një prekje që nuk të bën të jesh më i njëjtë siç ishe përpara. Kemi folur për Abrahamin, që quhej Abram, po transformuar në Abraham. Kemi folur për Jakobin, që ishte Jakob pra me identitet vjetër mashtrues dhe u quajt Izraeli, transformuar nga Perëndia. Folëm pak për Simonin, që u quajt Pjetër, pra nga i lëkundur u quajt i fortë, i qëndrueshëm. Kemi folur pasaj për jetën tonë që pavarësisht se si jemi, pasi ne marrim prekën nga Perëndia, jeta jonë transformohet. Edhe unë dua me gjithë zemër që të them sot, nëse nuk e një Zotin si Zot dhe Shpëtimtar, nëse kur nuk e përjetuar prekjen e mbi natyrshme të Zotit dhe transformimin nga Perëndia, sot është dita jote. Kape këtë mundësi, na kontakto, na shkruaj aty, teksa unë jam live me ju, është dikush nga stafi ynë që është duke ju kthyer përgjigje në mënyrë të drejtë për drejtë, vetëm për të lidhur me ju. Nëse ka njerëz që duan të njohin Zotin, na kontaktoni në inbox. Ne duam të shërbejmë, që ndrojmë të lidhur së bashku në këtë kohë që mendoj gëzimi më i madh në këtë kohë mund të jetë nëse ti pranon Zotin Jezus si Zot dhe Shpëtimtar. Kjo do të sjellë gëzim në jetën tonë e në jetën time. Bibla thotë që qielli gëzon në ardhjen e një personi tek mbretëria e Zotit, tek pohimi që ai beson që Zoti Jezus është Zoti dhe Shpëtimtari i tij. Folëm për 4 pika dhe shkurtimisht ti përmendni pastaj të direkt tek mesazhi i sotëm. Folëm që në dorën e fuqishme të Zotit ne gjejmë formë të re dhe identitet të ri. Në dorën e fuqishme të Zotit ne gjejmë siguri. Në dorën e fuqishme të Zotit ne gjejmë dashuri dhe vlerësim, dhe sfundi në dorën e fuqishme të Zotit ne gjejmë inkurajim. Këto vlera ne i nxorrëm nga Isaia 43 vargu i parë deri në vargun 5. Mesazhin e sotëm fakt dua që ta fillojmë bashkë me një pyetje. Pra unë do të ngaj një pyetje dhe ti mund të reflektosh. E di që në këtë pyetje ne e gjejmë veten të gjithë pa përjashtim. A ke menduar ndonjëherë pse jam kështu? Nëse bani mend javën e kaluar folëm që ne do të flisnim për dorën e poçarit, por sot do të flasim për ne si argjil, pra për formën tonë edhe për punën e mrekullueshme që Zoti duke bërë në jetën tonë. Pra në këtë pyetje të parë, ke menduar ndonjëherë që pse jam kështu siç jam? Pse jam krijuar në këtë mënyrë? Mund të jetë një pyetje tjetër. Njerëz tjerë mund të pyesin me shumë sinqeritet, sidomos kur shikojmë para pasqyrës mëngjes, pse kam këtë formë? Apo jo, pse kam këtë ngjyrë lëkure? Pse jam shumë i çelur, thot dikush, pse jam shumë i mbyllur, thot dikush tjetër, pse jam me ngjyrë ose pse jam pa ngjyrë, nuk e di. Një njerëz ndryshëm pyesin, nga pyetje nga më të çuditshme. Dikush tjetër mund thotë, pse kam këto tipare? Pse kam këtë shtat? Pse kam këto cilësi? Pse jam kaq i shëndosh? Pse jam kaq i dobët? Pse kam këto forma? Dikush tjetër më frymëror mund të pyes, thotë pse kam këto dhunti? Ose mund thotë me veten e tij, pse nuk kam atë që ka i tjetri? Pse nuk po përdoren kështu siç po përdoret ky? Edhe shumë pyetje të tjera. Në fakt, nëse nuk jemi të kujdesshëm me këto lloj pyetjesh që ne ngrem në mendjen tonë, këto pyetje në fakt mund na rezultojnë që mund na largojnë nga pranimi i formës tonë. Po unë lutem sot me gjithë zemër që me anë të ndihmës të Zotit, me anë të frymës shenjtë që na zbulon e shkrimet, ne do të njohim Zotin sot si krijues, do të njohim Zotin Jezus që ai kur ai bën një punë, ai e bën në mënyrë të mrekullueshme dhe askush tjetër
nuk mund ta bëj punën e tij në jetën tonë më mirë se ai vetë. Edhe në fakt mund të doja që të shikonin bashkë disa shkrime shkurtimisht që flasin, na tregojnë ne për Jezusin si krijues dhe si krijues që bën punën me përkushtim edhe shumë mirë. Lavdi Zotit që fjala e Perëndisë është gjithmonë e gatshme për ta treguar ne për origjinën tonë. Që nuk kemi ardhur nga majmuni, sepse nuk jemi këtu virtualisht të lidhur me një grup të madh majmunësh, por jemi këtu me bija dhe birë të Zotit, edhe që Perëndia ka krijuar sipas shëmbulltyrës tij. Pra, ku e shohim të origjinën tonë? Tek shkrimet. Fjala e Zotit thotë tek Gjoni 1 vargu i parë edhe vargu 3. Këtu na tregohet Jezusi si krijues, pra si poçar, që na ka krijuar ne si erë të çmuar për brendrinë e tij. Aty thuhet kështu, në fillim ishte fjala, në greqisht është logosi. Dhe fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Mos harroni, fjala ishte Perëndi, pra Jezusi, që si cili është logosi në këtë rast, ishte Perëndi, thuhet. Vargu 3 na thot diçka të mrekullueshme, punën që ka bërë fjala. Të gjitha u bën me anë të tij, pra fjalës, logosit, i cili i foli hiçit dhe nga hiçi erdhën në ekzistencë gjithçka që është e dukshme sot. Nga e padukshme, ai foli padukshmes me fuqinë e fjalës që sjell në jetë gjëra nga hiçi. Dhe pa të nuk u bën as edhe një nga ato që janë bërë. Kjo është e mrekullueshme. Një varg tjetër nga Zanafilla 2 vargu 7 na tregohet pra ku Perëndia i dha formë dheut, sikurse poçari jep formë argjilës, po ndryshe nga poçarët e tjerë që ne mund kemi njohur apo që do të njohim. Perëndia ka bërë diçka që askush nuk ka bërë përpara, edhe s'ka për ta bërë më. Ai i dha asaj që krijoi, që formoi, ai vendosi frymë jetë brenda. Pra, çdo person që merr frymë ka brenda tij, brenda saj, frymën e jetës së Zotit, pavarësisht ndarjeve teologjike, pavarësisht denominacioneve, pavarësisht se ku jemi pozicionuar nga ana fetare. Gjithë secili prej nesh që merr frymë, çdo gjë që merr frymë ka mbi vete, ka brenda tij frymën e jetës së Zotit. Edhe lavdi Perëndis që sot ne mund të kuptojmë punën e mrekullueshme të Zotit në jetën tonë. Te ky vargu na thuhet, tek Zanafilla 2:7 thuhet, atëherë Zoti Perëndia e formoi njeriu nga pluri i tokës, i fryu në vrimat e undës një frymë jete dhe njeriu u bë një qenie e gjallë. Lavdi Zotit. Fjala e Perëndisë thotë që Perëndia krijoi njeriu sipas imazhit të tij, sipas shëmbulltyrës së tij. Pra nuk krijoi një që mund të ishte copy paste e njëri tjetrit, po e krijoi unike sipas imazhit të tij, unik. Perëndia është i larmishëm, Perëndia vjen në ne në formë komunikimi nga më të ndryshmet. Pra, Perëndia ka krijuar jetën tonë në mënyrë të mrekullueshme, sipas imazhit të tij. Në një farë mënyrë mund ta quajmë veten tonë si krye krijesa e Zotit. Pra, si krijesa e veçantë e Perëndisë. Ku ai na krijoi ne, ai sa e ka bërë shumë mirë. Pra, ku ti shikon veten tënde, pavarësisht gjërave që të duket nga ana njerëzore që nuk i pëlqen tek vetja, thjesht mendo, nderoje Zotin dhe mund të thuash që unë jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Pra, ena ime është të krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Në fakt, pika e parë, do të çojmë bashkë 3 pika sot për të kuptuar më qartë të pasazh. Edhe sot fakt do të lexojmë bashkë nga Jeremia, kapitulli 18, vargu i parë deri në vargun 6. Pas këtij pasazhi, ne do të shohim bashkë 3 pika shkurtimisht. Është i titulluar ky pasazh në shtëpinë e poçarit, pra Jeremia viziton shtëpinë e poçarit për të kuptuar pak punën e Perëndisë me Izraelin, me ne. Fjala ju drejtua Jeremias nga Zoti duke i thënë: "Çoje zbrit në shtëpinë e poçarit dhe atje do të zbulosh, do të dëgjosh fjalët e mia." Atëherë unë zbrita në shtëpinë e poçarit, pra këtu shohim një bindje të menjëhershme nga profeti. Dhe ja, ai po bënte një punë të rrota, po bënte punën e tij të përditshme. Vargu 4. Por ena që po bënte me argjilën u prish në duart të poçarit. Kështu, duke filluar përsëri punën, ai bëri një enë tjetër që ju duk e mirë.
Pra këtu shohim përsëri punën e vazhdueshme të Perëndisë në jetën tonë. Dhe kur ne rebelohemi, duke sikur nuk japim atij hapësirë të ndryjë në jetën tonë, ai vazhdon të ndryjë për mirë në jetën tonë. Vargu 5 thuhet dhe fjala e Perëndisë, atëherë fjala e Zotit mu drejtua, duke thënë: O shtëpi e Izraelit, a nuk mund të bëj unë me ju ashtu sikur se ky poçar? Thot Zoti, ja, ashtu sikur se argjila është në duart e poçarit, kështu jeni ju të gjithë në duart e mia, o shtëpi e Izraelit. Një pasazh fantastik. Faktu këtu mund të mësojmë shumë gjëra. Tek vargu i parë mund të shohim që fjala e Zotit ju drejtua Jeremias, jo një person tjetër, pra ai shkoi i shtyr nga Perëndia tek shtëpia e poçarit. Tek shtëpia e poçarit, duke parë punën e tij të mrekullueshme të përditshme, ai njohu dhe punën e Zotit, lidhjen që ka poçari me argjilën, prekjen e veçantë që edhe me shumë përkushtim, me shumë delikatesë që poçari bën me argjilën, pse është një punë shumë delikate, punë që don përkushtim të plot. Nuk mund punosh tek argjila dhe ta kesh mendjen diku tjetër. Pra kur Zoti punon në jetën tonë, mendja e tij, fokusi i tij është plotësisht 100% e fokusuar tek jeta jonë, tek ndërhyrjet me përkushtim në jetën tonë, për të na transformuar ne nga lavdia në lavdi. Tjetër, tek një varg që më pëlqen se ky pasazh është vargu 4, aty thuhet në fakt që pasi argjila u prish në duart e poçarit, poçari nuk u dorëzua. Ai filloi përsëri punën, edhe bëri një enë që ju duke mirë. Në fakt unë këtu ka marr një enë, po ta shohësh nga afër nuk e di se si duket në kamera tek ju. Nga afër është një enë prej balte, mund ta shohësh edhe duket sidomos në pjesën e sipërme ku nuk është lyer mirë dhe duket ajo shenja e baltës, por në pamjen e parë duket që është ilustruar mirë, edhe është e shëndritshme, po ta shohësh në dritë, është e pituruar me përkushtim nga ata që ka krijuar, është e bërë barabartë nga të dy anët, pra nga ana simetrike është pothuajse e njëjtë, më mendoj. Pra kjo na tregon që është krijuar me përkushtim nga personi. Po jo vetëm me përkushtim, është krijuar për qëllim. Në shtëpinë tonë e mbajmë duke vendosur një lule sipër, por ka tjerë që vendosin thesare, ato që kanë thesare, dhe pra është një punë e krijuar me përkushtim. Por nëse unë do t'ju pyesja, çfarë shikoni këtu? Nëse kjo do të ishte trupi yt, qenia jote, shpirti yt, fryma jote, nëse unë do të pyesja me sinqeritet që të mendosh çfarë shikon këtu, unë jam i bindur që me njëherë ose shpeshherë mendja jonë fokusohet, përqendrohet tek ato gjëra që ne nuk i kemi. Dhe ku përqendrohet te gjërat që ne nuk i kemi, kjo shpeshherë sjell në jetën tonë një ndjenjë pakënaqësie, dhe e cila më vonë kjo ndjenjë pakënaqësie rezulton që ne të mos e pranojmë formën tonë. Gjithçka fillon nga ajo që ne shohim. Unë shoh edhe jeta ime që nuk pëlqej disa gjëra që kam, po marr shembull, pra tek puna e Zotit te jeta ime, ose sikur nuk kam disa gjëra që mendoj se duhet i kem, edhe nuk jam i kënaqur për kësaj. Kjo sjell pakënaqësi, dhe pakënaqësia rezulton që unë mos e pranoj formën time, mos jam i kënaqur me formën time, pra me atë formë që Zoti ka dhënë. Populli i Izraelit në fakt ndodhi në një gjendje, siç e lexuam tek Jeremia kapitulli 18 vargu i parë deri në vargun 6, por tek Isaia 29 vargu 30 na tregohet pak më qartë për gjendjen e Izraelit, edhe rebelimin e tyre karshi Zotit, punës poçarit me argjilën. Duke sikur argjila po i rebelohet poçarit apo atij që ka krijuar. Aty thuhet kështu: I keni përmbys plotësisht gjërat. A mund të konsiderohet poçari barabartë me argjilën? Kur? Pra është një pyetje që mund ta mendojmë ne. A mundet pra ti thot atij që e ka bërë, ti thot kështu, që nuk më ka bërë ai. Ka kaq shumë njerëz që nuk i besojnë Zotit edhe as që duan vinë në njërin e Zotit. Pse? Janë si argjil rebele kundër poçarit. Ose thot, gjëja e formuar, ti thot atij që e ka formuar, që tek ai nuk ka zgjuarsi, si mund më bëj ai në një farë mënyrë. Kë më kujton ky varg, ose kë ju kujton në Bibël ky varg, mendoj mbase mund t'ju sjell me mendjen tuaj Mojsiun,
i cili ishte i pakënaqur me formën e tij kur i tha Zotit që të përdorte një enë tjetër. Kur Zoti erdhi më tek Mojsiu për të zbuluar planin e tij të mrekullueshëm, ai u përpoq që t'i thonte Zotit, Zot, unë nuk jam orator i mirë, unë nuk di të flas mirë, dërgoj një enë tjetër. Një enë që është e hapur që ti të depozitosh planin ton brenda zemrës tij. Kjo solli në fakt gjendje pakënaqësie tek Zoti, edhe nuk është që e kënaqi Zotin, por bëri domethënë që Perëndia ti drejtohet Mojsiut duke i thënë kush e ka krijuar gojen, kush ka krijuar ty në këtë formë. Pra kur unë vi tek ti është sepse unë kam krijuar, edhe unë të shoh gati që unë të depozitoj planin tim sovran mbi jetën tënde. Një plan jete që do të çojë ty në një të ardhmë plot shpresë. Pra, këtë po përpiqet Zoti me Mojsiu dhe me ne gjithashtu. Tjetër, kë mund t'ju kujtoj ky varg kur argjila i rebelohet poçarit. Mund t'ju kujtoj Jeremia këtu te kapitulli 8, duket ta lament burri, apo jo plot vlera edhe po bën namin për Zotin, por te kapitulli i parë shohim një Jeremia të dobët, një Jeremia me një modesti apo me një përulësi jo biblike shumë, pra në një farë mënyre me diplomaci duke u përpjek që ti bëj bisht planit sovran Zotit. Kur Zoti ja zbuloi planin e tij, që ai do të ishte goja e fuqishme e Zotit kudo në situata në mbretëri të ndryshme, pra do të shpallte fjalën e Perëndis, ai tha Zot, pse mua në një farë mënyrë? Unë jam një djalosh, pse mua? Edhe pra nëse mund të mendojmë diçka tjetër që çfarë na kujton ky varg tek Isaia kur argjila i rebelohet poçarit. E dini se kë më kujton mua, përveç personave në Bibël, mua më kujton jetonin veten time, momentin kur unë shikoja tek vetja gjëra që nuk i kisha, gjëra që të doja të kisha, edhe duke sikur e përqendroj shikimin tim tek gota gjysmë bosh, duke neglizhuar, duke hequr shikimin, fokusin tim tek puna e mrekullueshme e Zotit, gjë që po rritej vazhdimisht deri në derdhje, thot salmisti. Pra, në një farë mënyrë nuk ishte i kënaqur me formën time frymërore, ndonjëherë dhe fizike. Dhe unë do t'ju inkurajoj juve që duke ju thënë mbase, edhe ti mund të kesh menduar të njëjtën gjë, edhe mund të kesh provuar që kjo ka rezultuar tek jeta jote si me gjendje pakënaqësi, dhe kjo ka bërë që të mos e pranosh formën që Perëndia të ka dhënë, qoftë fizikisht, emocionalisht, frymërisht apo mendrisht. Pra në gjitha sferat e jetës tënde mund të mos kesh pranuar formën e Perëndisë që të ka krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Në fakt, në këtë pikë parë, e cilën do rrim pak më shumë se pikat e tjera, për shkak se është pikë shumë e rëndësishme, kur unë nuk e pranoj formën e Perëndisë mbi jetën time, pra si argjil, kur dua të rebelohem ndaj krijuesit, edhe sidomos në këtë kohë karantine, nëse nuk e pranoj formën time edhe punën e Perëndisë mbi jetën time, rrezikohem ose më kanosen 4 rreziqe të mëdha që janë si laqe nga Satani për mua, që unë të kapem prej tij. Rreziku i parë që rrezikohem është që mund përfundoj që të kem zili për tjerë. Pra zilia për tjerë është rrezik. Pse? Dikush mund thotë, duke marrë si shembull, pse ai ka këtë gjë dhe unë se kam? Pse jeta e tij po ecën më mirë se jeta ime? Ose pse ai ka këtë dhunti dhe unë jo? Pse ai po përdoret nga Perëndia kaq fuqishëm edhe unë jo? Pse ky tjetri ka rrogën më të mirë se imja? Pse ky ka marrë makinë më të mirë se imja? Zonja mund thonë, pse komshia ime ka marrë lavatriçe me kazan më të madh dhe më me peshë se sa imja, edhe fillojnë pastaj zilitë dhe nuk kanë fund. Kjo mund të jetë pra laku i parë që mund të kapi jetën time, zilia mund të kapi jetën time nëse nuk jam i kënaqur me punën e Zotit në jetën time, qoftë edhe në këto kohë karantine. Një lak tjetër apo një rrezik tjetër që mund të vini në jetën time është lodhja. Pra lodhja vjen kur jeta ime dhe jeta jote është aty ku Perëndia nuk e ka saktuar tjetër. A ke menduar përpara kështu? Kur unë përpiqem
të bëj me forcën time diçka që Zoti nuk më ka thirrë ta bëj. Kjo vlen edhe në shërbes. Kur ti shërben diku që nuk duhet të shërbesh. Kur Perëndia në një farë kohë, në një farë mënyrë të ka thirrë në një vend tjetër, të ka formuar posaçërisht për atë vend, për atë plan sovran, ti përpiqet me forcën tënde të shkosh atje ku vetë pëlqen edhe ku mendon se mund të funksionosh mirë, duke sikur është një thënie e bukur nga libra në fakt që thuhet mos u përpiq ta vendosësh një pllak katrore në një vend rrethor. Pra, në një farë mënyrë mos u përpiq të funksionosh në një vend që nuk je thirrë për të funksionuar pikërisht në atë vend, sepse kjo sjell lodhje, kjo sjell dekurajim. Një nga arsyet kryesore pse njerëz vinë kish, qëndrojnë, duken si besimtarë të vjetër dhe ikin, është pikërisht prej kësaj, prej lodhjes, sepse investojnë në një vend që Perëndia nuk i ka thirrë. Investojnë me përkushtim për të mbjellë edhe nuk korrin kurrë. Pse? Nuk është ai vendi ku Perëndia i ka thirrë për të mbjellë. Edhe normalisht që nuk korrin dhe dekurajohen sepse janë lodhur kot, edhe mendojnë pastaj që disa dyshojnë në ekzistencën e Zotit dhe largohen, edhe disa braktisin dhe Zotin. Pra, është shumë e rëndësishme kur vim kish, apo kur lidhemi me Perëndin, apo kur jemi bashkë online, le të mendojmë bashkë, Zot, cili është plani yt për jetën time. Unë nuk dua të lodhem kot, unë nuk dua ta shpërndëroj forcën time, ditët e mia këtu në tokë, ti shpërndëroj kot, dua të funksionoj atje ku ti ke planifikuar për mua. Pse plani yt është më i lartë se imi, është më sovran se sa imi. Lavdi Zotit për këtë. Gjëja e tretë që mund të rrezikohen është dekurajimi apo shkurajimi. Kjo vjen kur vazhdimisht unë mendoj, apo ti mund të mendosh, për njerëz që bëjnë punën më mirë se ne. Për njerëz që kanë jetë më aktive dhe më të gjallë dhe më të fryqme se ne. Dhe kur ne jemi pranë këtyre njerëzve të mëdhenj në një farë mënyrë, që po ecin duke bërë planin e tyre, duke bërë planin e Zotit mbi jetën e tyre, duke funksionuar në atë që Zoti i ka thirrë, edhe ne kur jemi afër tyre, qoftë dhe punë me kolegët e punës apo me përgjegjësin, do një dekurajohemi. Nuk kemi të kënaqur me veten tonë, sepse mund na duket vetja më poshtë tyre. Kjo është rreziku i tretë. Rreziku i katërt, edhe i fundit për këtë pikë parë, që unë rrezikohem të bie nëse nuk pranoj formën time, është krenaria. Mund të bëhem krenar. Pra, nëse shoh që po funksionoj mirë diku, edhe ku edhe syt për rreth mund të shoh që njerëz nuk po e bëjnë punën siç po e bëj unë. Unë jam më mirë se sa ata. Edhe ose në punë. Fatkeqësisht kjo ndodh edhe në kish për shkak se jemi një familje e madhe. Edhe kudo pra që jemi të rrethuar me njerëz, mund ta duket vetja sikur ne jemi më mirë se sa ata. Po sillemi pak më mirë. Edhe ata nuk janë si ne jemi më mirë se sa ata. Pra, krenaria është laku ku shpesh djalli e sjell përpara nesh. Na duket sikur kemi gjithçka, por në të vërtetë nuk kemi asgjë. Bibla thotë ju dukeni sikur jeni të veshur, por jeni të zhveshur në sytë e mi, thotë Zoti kishës, tek zbulesa. Na duket vetja të pasur ku jemi skamës frymëror. Edhe pra në këtë lak, ky është laku më i rrezikshëm fakt, për shkak se të gjithë e shohin tek ti që je krenar, tek unë që jam krenar po e marr si shembull, por ne nuk e shohim te vetja. Krenaria shikohet nga të jashtëmit, por nuk shikohet nga ti vetë brenda teje. Për shkak se është një vlerë e botës që ti verbon syt. Në fakt nuk kemi nevojë që të kemi dhuntin patjetër të profecisë për të zbuluar a është dikush krenar apo jo. Fjala Perëndis na zbulon qartë që shikojmë mund ta shikojmë të ardhmen e një krenari. Nëse dikush është krenar, Bibla thotë që përpara shkatrimit, përpara se jeta ime të shkatrohet, apo jeta jote, apo jeta e dikujt të shkatrohet, vjen krenaria përpara. Edhe kur shikon një person krenar, lutu me gjithë zemër, për shkak se ai nuk e din çfarë rreziku i kanoset. Pas krenarisë vjen shkatrimi dhe përpara shkatrimit vjen fryma krenare, thotë Bibla. Një fjalë e urtë daneze e vjetër thotë ajo që ti je është dhurata e Perëndis për ty. Ajo që ti bën veten tënde është dhurata jote për Perëndin. Tamam një marrëdhënie dyshe, ku Perëndia na jep diçka dhe ne ja kthejmë mbrapsht duke jetuar plotësisht atë çfarë ai na ka dhënë ne. Pika e dytë, do të jemi më shkurt te pika e dytë dhe pika e tretë. Pika e dytë është
të kultivosh dhe të zhvillosh formën tënde. Lavdi Zotit, të njohësh dhe të pranosh formën tënde, pasi e njeh dhe e pranon, të kultivosh dhe të zhvillosh formën tënde. Pra të kuptosh që Perëndia ka krijuar për një plan specifik. Kjo është krijuar për të na shërbyer ne, për të vendosur lule ose lek ose thesare ato që kanë thesare në shtëpia. Por ne në fakt jemi krijuar nga Perëndia jo si janë prej bajtë pa vlerë, po si janë prej bajtë, thot Biblia, që ai ka vendosur thesar për ne. Kush është thesari ynë? Është fryma e shenjtë, është shpëtimi i Jezus Krishtit, janë të gjithë dhunti dhe talente që Perëndia ka depozituar mbi jetën tonë. Janë të gjithë planet, idetë e tij, dëshirat e Zotit, që unë ti përmbushim me jetën tonë për të, sepse janë prej tij. Në këtë pikë 2, le të lexojmë bashkë në Bibël, Filipianët 1:9, aty thuhet kështu. Dhe për këtë po lutem që gjithë dashuria juaj të teprojë gjithnjë e më shumë në njohuri dhe në çdo perceptim apo dallim e ka një person, një përkthim tjetër. Tek Psalmi 139 vargu 14 thuhet, po, do të kremtoj, pra do të adhuroj ty. Pse? Sepse jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Veprat e tua janë të mrekullueshme dhe unë e di mirë këtë gjë. Psalmisti e dinte mirë që ishte krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Kështu ai shfuqizonte planin e të ligut për të pasur impakt te jeta e tij. Por kapet pas planit të Zotit edhe rend drejt përmbushjes së vullnetit të tij. Tek Psalmi 23 në fakt thuhet që jo vetëm ti më ke krijuar si një enë, si një kup, por po derdh kaq shumë mbi jetën time sa që kupa ime po derdhet. Pra ti po derdh me bollëk, Zot, nga ajo që ti je mbi jetën time, bekime mbi jetën time, sa që kupa ime po derdhet. Vëlla dhe motra ime, nëse mendon se nuk ke asgjë, ke gjithçka që Zoti të ka dhënë për të përmbushur planin dhe vullnetin e tij. Edhe jo vetëm që ke gjithçka, po do të jepet vazhdimisht nëse i mban sy tek Jezusi. Do të jepet vazhdimisht gjithçka që ke nevojë për të përmbushur planin e Zotit, për të jetuar atë jetë që Zoti ka veçuar për ne, që ne ta jetojmë me përkushtim. Një jetë shenjtë që e nderon Zotin. Në këtë pikë 2 le të lexojmë bashkë edhe një varg të fundit nga 2 Timoteut 1:6. Aty thuhet në fakt për dhuntit që ne kemi, që funksionojmë në kishë, në punë, kudo që jemi të rrethuar nga njerëz, sidomos nga besimtarë, të kultivojmë dhuntit tona në jetën e tyre. Aty thuhet kështu. Për këtë arsye, po të kujtoj ta zgjosh dhuntinë e Perëndisë që është në ty, me anë të vënies së duarve të mia. Pra, Zoti më përdori mua, po thot Pali, që përmes meje ai të sjell në ty dhuntit që fryma e shenjtë të ka ndarë sikur sa ai don vet. Pra, secili për nesh nuk mund të thot asnjë person që unë nuk di të bëj asgjë. Pra, nëse nuk e njeh Zotin, ti patjetër din të bësh diçka. Të paktën një gjë ti din ta bësh. Nëse je person që njeh Zotin, patjetër nuk mund thuash që nuk kam asnjë dhunti nga Zoti. Thjesht nuk mund ta ke zbuluar akoma, ose ke zbuluar dhe nuk e ke përdorur dhe duket sikur është në gjumë dhe vjen Pali dhe thot, zgjoje dhuntin që Perëndia ka vendosur brenda teje. Pse? Nëse nuk e kultivon, nëse nuk funksionon në bazë asaj që Zoti ka thënë, rrezikon që talentet, aftësitë, dhuntit të flenë gjumë brenda teje dhe brenda meje. Prandaj Perëndia na vjen dhe thot, zgjoje. Unë qaj shpesher, besoni, njoh kaq shumë njerëz që kanë dhunti, nuk e di, nuk kam fjalë ti përshkruaj, kanë kaq shumë talente brenda tyre, edhe fshihen pas një porësie, pas një modestie që nuk është biblike, duke thënë që s'ka gjë nuk mund t'i përdor, sepse dikush tjetër mund t'i përdorë më mirë. Pra kjo është një porësi që nuk është në Bibël. Zoti ka krijuar në mënyrë të mrekullueshme që ti të mbulosh vendin tënd sa më mirë të jetë mundur. Askush nuk mund ta bëjë punën e Zotit në ty më mirë se Zoti përmes teje. Nuk mund ta bëjë askush tjetër punën e Zotit në ty apo për ty të mbuloj punën tënde. Thjesht zgjoje, të lutem, zgjoje dhuntin, talentet, përdori që janë brenda teje. Qoftë virtualisht, unë ja u thash një shembull, çfarë po bëjmë me audion e adhurimit, duke për shkak se kemi pajisje të vjetra në kish edhe sistem shumë vjetër audio, po përdorim lidhjen, partneritetin, miqësinë që kemi
një mikun ton në Itali, edhe falenderoj Zotin për gatishmërinë e tij, që ai është i gatshëm në mënyrë vullnetare për të shërbyer Zotit, me qëllim që ne mund të kultivojmë dhuntit tona. Ai po kultivon dhuntin e tij, talentin e tij të mrekullueshëm me profesionalizëm. Zoti na ka thirrë të kultivojmë dhuntit tona tek jetët e njëri tjetrit. Unë kam nevojë për ju për kaq, po ai sa ju keni nevojë për mua, pra është një marrëdhënie ngushtë me njëri tjetrin, me qëllim që trupi të rritet shëndetshëm edhe të jetë produktiv. E fundit, pika e tretë, të funksionosh në formën tënde. Pra t'jesh i gjallë edhe vazhdimisht aktiv në funksion në bazë të formës tënde, ashtu sikur se je formuar në farë mënyrë. Tek 2 Korintasve 5:17 na tregohet si jemi ne. Prandaj nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Gjërat e vjetra kanë shkuar, janë gjërat vjetra, të vjetruara. Tashmë kemi dalë prej tyre, ka cek vjetër. Ja, të gjitha u bën të reja. Le të mos jetojmë në mendimet e të kaluara, le të mos jetojmë në kacekët tanë të vjetër, në mendësitë e gabuara, le të mos jetojmë nga ajo vast të cilët dolëm nga bota, por të jetojmë bashkë si njerëz të rilindur, si njerëz me transformimin e Zotit, si njerëz që kemi ardhur në këtë jetë për një qëllim, si njerëz që kemi thesare brenda, pra edhe pse jemi një enë prej baltën në një farë mënyre, por kemi thesare brenda, kjo na bën ne të vlefshëm, pra një jetë që e cila është prekur nga Perëndia dhe përmes Jezusit është transformuar dhe quajtur një krijesë e re. Pra kjo është gjendja jote e tanishme, kjo është gjendja jote të cilët Perëndia po flet, po pret që ne të funksionojmë në bazë të kësaj gjendje. Tek Romakët 12:5 thuhet, sepse pra kjo është përkthimi The Message dhe unë e du shumë këtë varg në këtë përkthim, më pëlqen, sepse më ndihmon ta kuptoj pak më mirë. Tek Romakëve 12:5 thuhet, sepse jemi tërë këto pjesë të trupit, pra të trupit Krishtit, të formuar në mënyrë të shkëlqyer dhe që punon për mrekulli, apo bashkëvepron për mrekulli. Le të shkojmë përpara dhe të jemi ajo çfarë u bëm të jemi. Kjo është mrekullueshme. Ky varg njeh, nuk e di, më mbush me jetë, më mbush me gëzim, me qëllim që të nderoj secilin prej njerëzve që është afër meje. Edhe ti mësoj atyre të më nderojnë mua edhe ti jemi bashkë si një skuadër, si një trup i vetëm, thot Bibla. Edhe të japim hapësirë njëri tjetrit që të ndërryjmë të jeta njëri tjetrit në bazë të thirrjes edhe dhuntive, talenteve që Zoti na ka dhënë. Mos harro premtimet e Zotit siç kemi folur javën e kaluar. Mos harro çfarë gjen në dorën e fuqishme të Perëndisë. Perëndia ka premtuar në fakt që ai do të jetë me ne në çdo situatë, madje edhe në gjithë procesin e ndryshimit apo të restaurimit ton, nëse jemi rrëzuar në gjithë procesin e rimëkëmbjes, ai do të jetë me ne, duke na formuar me përkushtim dhe pa na lënduar ne. Edhe kur ne rebelohemi, por ma le t'i japim sërish Zotit hapësirë të ndërhyjë tek ajo dhe të bëjë me ne, sikur se tha Jeremia tek vargu 4, tek kapitulli 18 tha që ai bëri një enë sërish, punoi sërish për të bërë një enë që ju duk e mirë. Amen. Unë lutem me gjithë zemër që t'jeni kurajuar sot edhe t'jeni nxitur që këto ftesa që ne folëm, 3 ftesa, t'jenë për ne si hapa praktik për restaurimin ton frymëror në këtë kohë karantine që kemi nevojë për restaurim. Lutemi bashkë, pastaj mund të vazhdoni me pjesën tjetër të ditës tuaj. Zoti Jezus, faleminderit Zot për dashurinë tënde të madhe. Faleminderit Jezus që përmes teje ne mund të njohim Zot, mund të shohim drejt për drejt Atin edhe dashurinë e Tij për ne. Faleminderit o Atë që Ti e deshë botën, edhe Ti dhe Zotin Jezus si një dhuratë për ne, që ne shpëtohemi përmes Tij dhe të vimë në njohjen ndaj Teje. Jezus, unë lutem, edhe unë kërkoj Zot fytyrën tënde në këtë mëngjes dhe lutem që të bekosh jetën tonë, të mbrosh jetën tonë dhe të na ndihmosh ne Zot, t'japim Ty hapësirë, sikurse argjila i nënshtrohet poçarit, kështu të nënshtrohet dhe jeta jonë Zot përpara Teje. Të dorëzohemi Ty plotësisht Zot dhe planit tënd, duarve të Tua Zot të mrekullueshme,
edhe Jezus ti të vazhdosh të bësh një punë të mrekullueshme në ne, brenda nesh Zot dhe përmes nesh në këtë kohë karantine Zot. Sidomos pas kësaj kohe Zot, ne të dalim më të fortë, të dalim të pjekur frymërisht, gati për të vazhduar jetën Jezus akoma dhe më me produktivitet përpara për ty Zot edhe për mbretërinë tënde. Bekoj çdo person që është me ne duke lutur, edhe shpall bekimin edhe hirin të ndjet në tyre Zot. Në emrin tënd Jezus lutemi. Amen. Zotit bekof shumë edhe shpresoj që t'jeni inkurajuar dhe lutem që të qëndrojmë bashkë, vazhdojmë të qëndrojmë të lidhur gjatë gjithë kësaj kohe karantine dhe pas karantinës mezi pres të mblidhemi bashkë në kishën Qendra Kristiane e Durrësit për të adhuruar Zotin, për të dëshmuar çfarë Zoti ka bërë në gjithë kohën e karantinës. Zoti t'ju bekoj shumë. Le të vazhdojmë të qëndrojmë në kontakt me njëri tjetrin. Bekime. Këndojmë bashkë ti e këtu sot. Ti e këtu, po lëviz mes nesh, të adhuroj, të adhuroj. Ti e këtu, po vepron në ne, të adhuroj. Sot po lëviz Ti e këtu, po lëviz mes nesh, të adhuroj, të adhuroj. Ti e këtu, po vepron në ne, të adhuroj, të adhuroj. Ti sot hap rrugën, Zot, hap rrugën për mrekulli, sot besnik në premtim, një qonë e rësirën, ky është Zoti, sepse ky je ti. halleluja sot. Hap rrugën për mrekulli, sot besnik në premtim, një qonë e rësirën, im Zot, sepse ky je ti. Ti e këtu, prek zemrën tu, Ta adhuroj ty Zot. të adhuroj, të adhuroj. Ti e këtu, shëro shpirtin ton, të adhuroj, të adhuroj. Hap rrugën Zot, Dhe ti Zot, hap rrugën për mrekulli, sot besnik në premtim, Qone e rësira, im Zot, sepse ky je ti. halleluja sot. Hap rrugën për mrekulli, sot besnik në premtim, Qone e rësira, im Zot, sepse ky je ti. Edhe kurse shikoj ti vepron Zot, edhe kurse kuptoj ke kontroll Zot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot. Edhe kurse shikoj ti vepron Zot, edhe kurse kuptoj ke kontroll Zot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot, ti mbretëron, ti ke kontroll të shikoj. Edhe kurse shikoj ti vepron Zot, edhe kurse kuptoj ke kontroll Zot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot. Edhe kurse shikoj ti vepron Zot, edhe kurse kuptoj ke kontroll Zot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot, ti mbretëron, ti ke kontroll të plot.
çon erësira im sot, sepse ky je ti. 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 Aleluja Zot. Ti je im Zot. Ti je Zoti plot fuqishëm. Ti je Zoti që shëron zemrën tonë. Ti je Zoti që vepron në ne. Aleluja Zoti Jezus. Unë shpresoj shumë që t'jeshin inkurajuar si gjatë kohës së fjalës edhe gjatë kohës adhurimin që kemi patur me njëri tjetrin. Dua t'ju ftoj të gjithëve, sidomos ju prindër, apo edhe ju të rinj që keni nipër apo mbesa, që janë deri në moshën e 12 vjeç. Sot ne fillojmë serinë e re për herë të parë një shërbesë online me fëmijët, ndaj të gjithë ju prindër, pasi keni mbaruar xhiron që mund keni dalë bashkë me fëmijët tuaj, apo dhe ju të rinj nëse keni kushërinj apo motra vlezër që janë deri në 12 vjeç. Të gjithëve sot në 6:30 do të jemi live në faqen e Facebookut në një shërbesë vetëm për fëmijët. Edhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju dhe familjen tuaj. Bekime.